Familja Qypi në fshatin Malibar në zonë në Kurbinit është nër familjet më të vjetrë të kësaj krahine. Martin dhe Gjek Qypi, pinjoll të kësaj familje, kanë udhëhequr një kryngritje kundër osmanëve në zonë, e cila ka tronditur dhe portën e lartë. Forca e ushtrive osmane nuk mundi të gjynëzojë luftarët Kurbinës, të cilët ishin organizuar kundër pushtuesve që në kohën e Skënderbeut, duke luftuar krah për krah me heronj kombëtar. Por atë që nuk e bën armë dhe ushtrit, e realizoi kurthi më vonë. Sipas legjendave, pikrisht nga ky fis, rrjedhi çobani legjendar Gjini, i cili i thyu dorën Skënderbeut. Sipas nduhe lales, pasardhësit e këtij fisi ende jetojnë në malin e Bardh. Jemi një spërtar në djertë malin e Bardh për të pa këto male që ka luftu i pari Martin Gega i Shpajsipit në Reu Gega. Një kosisht Gjin Gega për i fushë kanë luftu bashkë në këto male me Skënderbeun, kra për kra me to. Komplet të male janë fisit tonë deri atje nga vatë. Në vargmalit e Skënderbeut aty ku edhe luftoj heroj kombëtar, bashkë me pjestaret e të fisit Qypi, ta shpëndodhen vetëm Gërmadha. Pas disa vite që disa nga të afërmit kanë sjellë kujtimet e tyre, ata tregojnë se ato janë kulla ku qëndruan të parët e këti fisi, krenaria e tyre më madhe. Janë të Gërmadha që përparaqesim që janë harruar edhe nga pushtetaret, të cilët mbajnë vere të rralla historike. Kjo shpi ka rrit breza shumë të hershëm. Se në kohën kur ka hi Turku e ka gjetë të stërhume këtë shpi, duke ju kundërvu Turkut nga gjitha anë të mërësi që kishte të asaj kohë. Kjo shpi ka qënë dikache, ka pas mbi 10 dhoma, dera hyrjes e kullës ka qënë atje më të anë, vjen tu kanë qënë dhomat e gjumit të fletjes, kanë qënë më rafshimin e tokës. Të gjithë, qafi thonë, ku do që jena Qyp, fush, mal, në Gramës, në kodrat e Dërvenit, të gjithë kanë dalë për kësaj shpije. Por nga gjyshit ton, u diskutote se ai që ka ban, si të thosh, krah me Skënderbeun, thonë ka qani shpisë Qypit. Institucionet përgjese duhet kujtohen se gjurmët e historisë lavdishme të fisëve shqiptare të malit të Bardh janë ende aty dhe janë pasardhës të fisit Qypi, ata që bëjnë apel që gjurmët të tilla të risillen në kujtesën e brezave.